Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni mes ditës këtu në Top Channel. Alvin Berisha është i lirë. Janë publikuar foto e pamje të një operacioni për nxjerrjen e tij nga kampi Al-Hol në Siri. Ende nuk dihen detajet, por në foto i mitur i shfaqet i qeshur. Ai ndodhej i vetëm në kamp pas vrasjes së nënës dhe babait i tij. Afrim Berisha, që jetonte në Itali, i kishte kërkuar edhe me anë të misionit investigativ lejene. Pamjet dramatike të djalit të smuret vetëm prekën opinionin në Itali dhe Shqipëri. Kryeministri Rama konfirmoi se operacioni është kryer nga një njësi speciale policisë shqiptare në bashkëpunim me italianët, si dhe publikoi foton e ministrit Leshaj me Alvin gjatë dorëzimit në ambasadën italiane në Liban, ku voglushi do të pajiset me pasaport për t'i bashkuar të atit në Rom. I gjithë vendi është përfshirë nga rreshjet. Qendra Kombëtare për Parashikimin dhe Monitorimin e Rreziqeve Natyrore në buletinin e saj flet për rreshje intensive në pothuajse të gjithë territorin gjatë ditës së sotme, të cilat pritet të shkaktojnë përmbytje sipas IGEOM. Në këto momente ne do të lidhemi me gazetaren Juli Ristani, e cila ndodhet me meteorologen Adiola Bami. Juli, si paraqitet sot situata dhe çfarë duhet presim në vijim? Ju përshëndesim Genta, më në fund kemi vjesht, ka 2 ditë që nuk pushon shiu, ndërkohë që sinoptikanët thonë se nëntori është muaji më i lagësht i vitit, kur sjell numrin sasinë më të madhe të rreshjeve. Ne jemi vendosur në një nga urat mbi lumin Lan që përshkon në kryeqytetin mes Përmes, niveli i cilit është rritur ndjeshëm për shkak, siç e thash, të rreshjeve të 2 ditëve që nuk pushojnë. Ndërkohë që kemi fundjavë në vazhdim, e premte, e shtunë e diel, dhe një parashikim të situatës do të na e bëj Adiola Bani nga zyra Meteoalb në Tiranë. Adiola, përshëndetje. Përshëndetje, Juli. Si parashikohet moti? Në fakt, dita e sotme do të vijojë të mbetet e paqëndrueshme, Juli, pasi do të kemi sasi të konsiderueshme të rreshjeve të shiut në të gjithë territorin shqiptar, ku aktualisht më problematike situata paraqitet në zonat qendrore dhe jugore, pasi shirat paraqiten mesatar dhe intensiv. Ndërsa pjesa veriore e territorit ka një përmirësim të lehtë të kushteve atmosferike, duke bërë që shirat të jenë mesatar në këtë pjesë të territorit. Vetëm orët e vona të mbrëmjes do të na sjellin përmirësim të kushteve atmosferike, duke bërë që dita e premte dhe në vijim fundjava të paraqiten me shira më të pakët në territor dhe her pas here të kemi dhe alternime kthjellimesh. Temperaturat ndërkohë? Ndërsa përsa i përket temperaturave të ajrit, sot kemi një rënje të lehtë të temperaturave me 2 gradë Celsius, duke bërë që vlerat maksimale të jenë 20-21 gradë Celsius, ndërsa fundjava do të sjellë një rënje me të paktën 3 gradë, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale në zonat malore dhe në ulëtësinë perëndimore të luhaten nga 2-3 gradë Celsius mëngjeset në zonat malore dhe maksimumi pritet jo më shumë se 18-19 gradë Celsius. Paraqitet në fakt një fundjavë freskët, por me rreshje të pakta, jo rreshje të konsiderueshme shiu. Ndërkohë, çfarë parashikon Meteoalbi për 15 ditët e para të nëntorit? Në fakt parashikohet që jo vetëm 10 ditë e para, por kryesisht gjysma e parë e nëntorit të jetë me prezencë të vranësirave të dendura dhe rreshjeve të shiut në territorin shqiptar. Siç e thatë edhe ju pak më parë, nëntori është muaji më i lagësht i vitit, ai që sjell sasinë më të konsiderueshme të rreshjeve të shiut në territorin shqiptar dhe kryesisht është pjesë e klimës, ku bëjmë ne pjesë në klimën mesdhetare, karakterizohet dhe si muaj me më shumë rreshje. Shumë faleminderit. Ky ishte gjithë informacioni që kishim për momentin, Genta. Juli Ristani direkt këtu në Tiranë, faleminderit për informacionet. Në qarkun e Shkodrës, ndërkaq situata paraqitet normale dhe autoritetet po mundohen të qetësojnë opinionin pas parashikimeve të IGEOM. Lidhemi me Klodian Zhivanin në Shkodër. Përshëndetje, Klodian. Çfarë kanë deklaruar autoritetet dhe si është situata atje? Përshëndetje, në Shkodër situata është normale, pavarësisht rreshjeve të rëna gjatë 48 orëve të fundit, në Shkodër nuk ka rrezik për përmbytje dhe as probleme. Deklarata e IGEOM se disa qytete të Shqipërisë rrezikojnë të përmbyten nga rreshjet ka alarmuar jo pak banorët e Shkodrës dhe kjo ka detyruar prefektin Qesmilja të dalë në një deklaratë për mediat. Ai tha se prurjet e lumejve të Shkodrës, lumi Drin, lumi Buna dhe lumi Kir janë normale dhe gjithashtu edhe prurjet dhe shkarkimet në hidrocentralet e Komanit
dhe të vaudesit janë në nivele të kënaqshme dhe në këtë mënyrë nuk ka asnjë rrezik për përmbytje. Prefekti Milja u ndal edhe tek problematika që gjatë kësaj periudhe e shoqërojnë Shkodrën, siç janë bllokimi i disa rrugëve, bllokimi i rrugës së Thethit gjatë 2 ditëve të para, ku tashmë fatmirësisht është arritur zhbllokimi i rrugës. Për më tepër ju ftoj të ndjekim edhe deklaratën e prefektit Milja. Rreshtet kanë qenë normale dhe nuk kanë sjellë asnjë problem përsa i përket jetës sociale në qytetin e Shkodrës. Do të them që jemi në një kushte ose një situatë normale dhe do të them që pas kësaj thatësire të gjatë që kishim, ne shpresojmë që është në interes të gjithë qytetarëve që pjesa e rreshjeve të jetë në këtë standard dhe përsa i përket gjithë zonës së kaskadës së Drinit, pra duke filluar që nga Fjersa, Komani dhe Vaujdes, kanë filluar dhe punojnë normalisht në standardin e tyre ditor dhe po ta shikojmë dhe kemi ndjekur dhe kemi inspektuar të gjitha punën normale që po vijon në këto hidrocentrale dhe po t'i referohemi qoftë liçenit, qoftë lumit Drin dhe Bun, kuotat janë në parametrat normal të vijimit të shkarkimeve ose të rrjedhjes normale të tyre të punës. Në kaq rreshjet intensive të shiut të nisura që pas ditën e djeshme sollën probleme në Lezhë, vëmendja e autoriteteve është përqendruar tek shmangja e rrezikut të përmbytjeve, duke kontrolluar hidrovorët dhe duke pastruar kanalet. Ne kemi tani në lidhje kolegen Kristiana Pemaj, e cila ndodhet pranë hidrovorit në ishull Lezhë. Kristiana, si është situata sot në Lezhë? Po, përshëndetje, situata e motit sot në qarkun e Lezhës paraqitet e qetë, po ta krahasojmë me ditën e djeshme kur rreshjet e shiut ishin mjaft intensive dhe sollën përmbytje në lagjen Beslidhja të qytetit të Lezhës. Unë aktualisht ndodhem në hidrovorin e ishull Lezhës, ku po punon me kapacitet të plot. Sipas informacioneve të marra pranë bordit të kullimit, të gjithë hidrovoret e qarkut të Lezhës po punojnë me kapacitet të plot. Ajo që paraqitet problematika është mungesa e energjisë në disa fshatra të Lezhës. Kjo është situata në qarkun e Lezhës. Faleminderit Kristiana Pemaj. Kaq në Gjirokastër përpjekjet e autoriteteve për të parandaluar vërshime janë përqendruar në zona ku ka rrëshqitje dheu për shkak të prerjes së pemëve. Ndjekim Kristina Fidhin. Kjo është ura e Virojit, një prej pikave më problematike në çdo situatë rreshjesh. Sot pas rreshjeve të natës duket se niveli ujrave është goxha më i lartë, megjithatë ende nuk e ka prekur aksin nacional. Pritet që përgjatë ditës rreshjet të intensifikohen. Pritet të mbahen në kontroll gjithë pjesët e prurjeve të prenjve, projit që derdhet në aksin nacional pranë fshatit Lazarat, gjithashtu proji i Çullos, i cili bllokon një prej lagjeve periferike të Gjirokastrës, lagjen Gërhot. Pritet që në vijim të merren masa edhe për qarkullimin normal në akse dytësore, duket që deri tani nuk ka probleme të shumta, vëren vetëm rrëshqitje dherash, megjithatë bëhet e ditur nga shërbimet që të gjitha akset dytësore janë të kalueshme për momentin. Kemi marrë masat paraprake ditën e djeshme me një prerje diagonale të gjithë krahut që kemi në shtëpinë nga mbrapa. Besojmë se do ta parandaloj një shi të mundshëm si ai 2 ditëve më parë. Sa herë bie shi, brigjet e Orikumit mbushen me plera, me rrjedhën e lumit Dukat, çdo mbetje përfundon në det. Plazhi i Orikumit, një nga plazhet më të bukur të rrethit të Vlorës, çdo herë që ka rreshje shiu, mbushet me mbeturina urbane. Shkak për këtë janë bërë prurjet e lumit Dukat që përshkron jo vetëm Dukatin, por edhe Orikumin e më pas derdhet në det. Sa herë ka rreshje shiu, ky lum merr me vete edhe mbeturinat urbane që ndodhen anës tij. Kreu i njësisë administrative të Orikumit, Selim Haskoçela, shprehet se ky shqetësim vijon të jetë prej vitesh dhe është evident. Këto mbetje janë gjithmonë mbetje urbane, plastike dhe inerte të ndryshme të dalë nga ndërtimet ose nga mbeturinat e landfillit që bëhet pastrimi i zonës që nga Dukati deri në Orikum. Zona jonë është një zonë që ka rreshje të shumta në periudhën e dimrit, atëherë dhe rrezikshmëria për të ndotur detin
është e madhe. Nëse nuk merren masa urgjente, të gjitha këto mbetje përfundojnë në det. Një katastrofë e tillë ka ndodhur edhe para disa vitesh, kur vërshimi i lumit të Dukatit shkarkoi në det qindra ton mbeturina, mes të cilave edhe goma makinash. I kërcënuar nga ndotja është edhe liçeni i Shkodrës, AFP sjell një reportazh të realizuar mes peshkatarëve. Mes peshkatarëve po rritet gjithnjë e më shumë të shpërimi, ndërkohë që ndotja dhe peshkimi i palishëm kërcënojnë ekosistemin e liçenit të Shkodrës, më të madhit në Ballkan, që shtrihet përgjatë kufirit mes Shqipërisë dhe Malit të Zi. Dhe agjencia e lajmeve AFP i ka dedikuar liçenit të Shkodrës një reportazh ku sjell zërat e atyre që e njohin dhe e duan atë. Arsye herë gjutia pa kriter, jashtë standardeve, gjuti jashtë ligjit, që bëhet me mjete tjera. Ne jemi sot përpara faktit që sasia e peshkut në liçenin e Shkodrës është tej mase reduktuar. Liçeni i Shkodrës sot kërcënohet nga disa faktorë, të cilët janë tashmë evident, dhe një ndër faktorët kryesor është ndotja nga ujërat e zeza. Aktualisht ne kemi rritje të azotit të ujrave dhe si rrjedhoj e rritjes së përqindjes së azotit kemi eutrofikim të brigjeve të liçenit të Shkodrës. Kur ka shira të fuqishme, të gjitha këto mbetje plastike, me shishe, me qese, me të gjitha rrjedhin edhe bien në liçenin e Shkodrës. Dhe nga liçeni pastaj dihet përmes bunës kalojnë në det. Që mbar vlera biodiversiteti shumë të mëdha dhe nga dita në ditë ai po degradon. Liçeni i Shkodrës është më i madhi në të gjithë Evropën jugore dhe një nga më të vjetrit në botë. Fauna i këtij liçeni është e shumëllojshme dhe e pasur me 45 lloje peshqish dhe 270 lloje shpendësh. E perla e tij është padyshim pelikani, zoku më i madh në Evropë. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur sot paradite në Astir me banorët e kësaj zone dhe një prej punonjësve të IKMT gjatë kryerjes së detyrës. Personi me inicialet AB, 50 vjeç, është goditur me mjete të forta nga banorët duke i shkaktuar frakturë të fortë në kokë dhe në duar. Ai është transportuar me urgjencë në spitalin ushtarak për të marrë mjekimin e duhur. Punojësi i IKMT-s ishte duke kryer detyrën, teksa lajmëronte poseduesit e disa objekteve në këtë zonë se janë pengese zbatimit të projektit të unazës së madhe. IKMT denoncon fort këtë akt barbar mbi punojësin e saj dhe kërkon nga organet përkatëse të shtetit të marrin masat e menjëhershme për vënien para përgjegjësisë së autorëve. Po ashtu IKMT u bën thirrje banorëve dhe qytetarëve se punojësit e saj janë në shërbim të ligjit dhe të komunitetit dhe nuk do të tërhiqen për asnjë moment nga detyrat e tyre, pavarësisht sjelljeve rrugaqërore, barbare dhe të palishme. Komisioni i reformës zgjedhore është duke diskutuar propozimet e ekspertëve që synojnë në depolitizimin e KQZ dhe procesit të monitorimit dhe numërimit të votave në zgjedhje. Për më shumë detaje lidhemi me kryesin e kuvendit, ku është gazetari Muhamet Veliu. Përshëndetje Muhamet, çfarë ka prodhuar mbledhja e sotme? Genta mbledhja e Komisionit të Posaçëm Parlamentar për reformën zgjedhore vijon ende, do të jetë bashkëkryetari i këtij komisioni Damian Gjiknuri, i cili pritet të jap detaje se çfarë është arritur gjatë kësaj mbledhje. Këto momente që unë jam duke raportuar, mbledhja vijon dhe janë ekspertët ata të cilët janë duke shpjeguar nevojën dhe se si duhet bërë riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me synimin final depolitizimin e tij. Ekspertët propozojnë një formulë për organin drejtues të zgjedhjeve të përbërë nga 3 komisione: Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, Komisioni Rregullator dhe Komisioni Ankimeve dhe Sanksioneve. Për sa i përket administrimit të zgjedhjeve, ditën e zgjedhjeve, ekspertët propozojnë se komisionerët, po ashtu edhe numëruesit, duhet të jenë nga administrata publike. Nëse punonësit e administratës publike do të refuzojnë të marrin këtë rol, të përfshihen në procesin zgjedhor, ata rrezikojnë vendin e punës. Vlen për të theksuar fakti Genta se depolitizimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është kërkuar nga rekomandimet e OSB Odirit në rekomandimet e vitit 2013, 2015, 2017 dhe 2019. Është një kërkesë konstante për nevojën e depolitizimit të organizmit i cili organizon
dhe kryen të gjithë mbarvajtjen e zgjedhjeve në Republikën e Shqipërisë. Dhe pikrisht si që përmënde pra depolitizimi i administratës zgjedhore është një rekomandim i vazhdueshëm i Odirit, por propozimet e ekspertëve, a ja arrin të përmbushin këtë rekomandim? Do thoja Genta që jo për aq kohë sa kreu i cili do të drejtojë Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve do të jetë një person i cili do të votohet nga Parlamenti me 84 vota. Pra, çdo lloj maxorance që do jetë në pushtet në Shqipëri do të vendos pikërisht për komisionerin shtetëror. Kështu që mbetet e largët politizimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pavarësisht kësaj tentative dhe propozimit të ekspertëve për ta lënë këtë komision jashtë influencave politike, siç kërkon dhe OSB Odiri. Faleminderit Muhamet Veliu për informacionet rreth reformës zgjedhore. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpalli sot rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të parakoshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës, që u mbajtën më 6 tetor 2019. Lidhemi me gazetaren tonë në Prishtinë, Alberta Hashani. Alberta, si është ndarja përfundimtare e deputetëve për partitë e mëdha? Përshëndetje Genta, sipas rezultateve përfundimtare të shpallura sot nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, përfaqësimi i subjekteve politike në legjislaturën e re të Kuvendit të Kosovës do të jetë si në vijim. Lëvizja vetëvendosje e cila ka marrë 26% të votave do të ketë 32 deputet, Lidhja Demokratike e Kosovës me 24% të votave do të ketë 29 deputet, Partia Demokratike me 21% do të ketë 25 deputet, Koalicioni 100% Kosovë Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Partia Social-Demokrate me 11.4% të votave do t'i kenë vetëm 14 deputet, Lista Sërbe me 6% të votave do t'i ketë 10 deputet dhe subjektet e tjera politike të cilat përfaqësojnë komunitetet e tjera pra pakicë në Kosovë do t'i kenë 10 deputet gjithsej. Ajo çfarë vlen të theksohet në këto zgjedhje është se siç duket qytetarët e Kosovës në zgjedhjet e 6 shtetorit kanë bërë një ndryshim pothuajse rrënjësor të përfaqësimit të disa partive politike për legjislaturën e ardhshme. Nisma Social-Demokrate dhe Alianca Kosova e Re, dy subjekte politike të cilat kanë qenë pjesë e qeverisë ende në detyrë, nuk do të jenë më pjesë e legjislaturës së ardhshme të Kuvendit të Kosovës, pasi kanë marrur vetëm 4.98% të votave të qytetarëve, duke mos e kaluar as pragun zgjedhor. Po ashtu, Partia Social-Demokrate që dikur ishte në kuadër të lëvizjes vetëvendosje, ka arritur ta ketë vetëm një deputet përfaqësues në Kuvendin e Kosovës. Meqense sot është bërë edhe publikimi i rezultateve përfundimtare, subjektet politike së bashku me deputetët, kandidatët për deputet do të kenë 24 orë kohë ankese në panelin zgjedhor për ankesa dhe para shtresa, e po ashtu në gjykatën supreme dhe varësisht nga përgjigjja e këtyre dy institucioneve do të veprojë edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe si përfundim do të bëhet edhe certifikimi i zgjedhjeve të 6 shtetorit. Faleminderit Alberta Hashani për konfirmimin e rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të parakoshme të Kosovës. Agjencia për zhvillimin bujqësor dhe rural hap fazën e dytë për aplikimin e fermerëve për një fond prej 57.68 milion euro nga Bashkimi Evropian. Në datën 30 tetor, Agjencia për zhvillimin bujqësor dhe rural ka çelur fazën e dytë të programit IPAR 2. Kjo thirrje do të qëndrojë hapur deri më 16 tetor. Këto janë para të Bashkimit Evropian dhe të qeverisë shqiptare. Në thirrjen e dytë ne kemi në dispozicion 57.6 milion euro. Janë të ndara këto shifra në 3 masa të ndryshme. Fermerët shumë herë ankohen që kriteret për të përfituar subvencion janë pothuajse të paarritshme. Frida Krifca, drejtore pranë këtij institucioni, na tregon disa prej kritereve bazë që fermeri duhet të plotësojë. Kërkohet që fermeri patjetër të jetë regjistruar, i formalizuar, të shprehet Ministria e Bujqësisë dhe Drejtoritë e Bujqësisë, të cilat Arebit, pra të shprehet që ai është në regjistrat e bujqësisë aktualisht, të jetë me një NIP të fermerit dhe me një NIP të regjistruar në QKB. Dhe më pas, ai duhet jetë në gjendje të plotësojë aplikimin. Programi i parë kërkon patjetër që toka të jetë regjistruar në emrin e aplikantit, ose toka të jetë marrë me qira nga aplikantit për të paktën një afatkohor për 10 vjet. Agjencia për zhvillimin bujqësor dhe rural
thotë se numri i fermerëve aplikantë është tepër i lartë, por të paktë janë ata që plotësojnë kërkesat e programit i parë 2. Thirrja është mbyllur në datën 30 janar të vitit 2019 me 317 aplikime. Nga thirrja e parë ne kemi kontraktuar deri sot që flasim rreth 30 aplikime. Është një buxhet prej 10 milionë euro i angazhuar deri më tani. Parashikojmë që të kemi të paktën edhe 25 subjekte të tjera të kontraktuara për thirrjen e parë. Parashikojmë që kemi një buxhet të angazhuar të 20-22 milionë euro nga thirrja e parë vetëm, që është një statistikë e kënaqshme, krahasimisht me ecurinë e këtij programi në vendet në rajon. Franca vazhdon të jetë skeptike, jo vetëm në lidhje me zgjerimin e Bashkimit Evropian, por edhe ndaj politikave të përbashkëta të Unionit. Dhe këtë e përforcojnë edhe masat e reja për kontrollin e numrit të punëtorëve të huaj në vend, si dhe reduktimin e aksesit në kujdesin shëndetësor për ta. Franca do të vendos kuota mbi numrin e punëtorëve të huaj nga jashtë BE-s si pjesë e masave që synojnë zgjidhjen e shqetësimeve për emigracionin, azilin dhe integrimin. Ne duam të marrim përsëri në dorë kontrollin e politikës sonë të emigracionit, tha kryeministri Eduard Filip. Qasja te kujdesi shëndetësor do të reduktohet për persona të cilët nuk kanë të drejtë të qëndrojnë. Kampet me tendat e emigrantëve që janë ngritur në verilindje të Parisit do të pastrohen dhe ato deri në fund të vitit. Franca është një prej shumë vendeve europiane që janë përpjekur të bëjnë ballë fluksit e emigrantëve jo të rregullt dhe qeveria e saj është nën presionin të reagojë ndaj sfidës së fortë politike që paraqet partia e ekstremit të djathtë e Marine Le Penit, Fronti Nacional. Vitin e kaluar numri kërkesave për azil u rrit me 22%, duke mbërritur në 122.000. Sipas të dhënave të Eurostat, gjatë 2018-s numëroheshin 9.655 azil kërkues nga Shqipëria në Francë, duke e renditur kështu si nacionaliteti dytë më i madh pas afganëve. Edhe në rastin e refuzimit, shqiptarët nuk dorëzohen lehtë dhe këtë e dëshmon niveli i lartë i kërkesave të tyre për rishikim. 30 vite më parë muri i Berlinit, simboli i perdës së hekur që ndante lindjen dhe perëndimin. Rrëzimi i murit dhe bashkimi i Berlinit solli shumë shpejt bashkimin e Gjermanisë, por ajo çfarë ka mbetur nga muri në Berlin tërheq çdo vit 12 milion turist në këtë qytet. Qyteti i Berlinit mirëpret më shumë se 12 milion vizitorë çdo vit, duke gjeneruar 11 miliardë euro të ardhura për sektorin e turizmit. Dhe muri i Berlinit e sajtet të tjera të lidhura me luftën e ftohtë janë atraksionet më të mëdha të tij. Turistët nxitojnë të bëjnë selfie dhe të blejnë suvenire, si për shembull pjesë të murit apo kartolina. Unë doja t'u tregoja nipave vetëm pak histori. Mua më pëlqen historia ndaj dhe kam ardhur në Evropë, sepse Australia nuk ka një histori shumë të gjatë. Ndaj për historinë e vërtet, duhet të vish në Evropë. Ne kemi ardhur nga Skocia e Re në Kanada për punë dhe kishim disa momente të lira sot, që po i shfrytëzojmë për të parë disa sajte historike dhe murin e Berlinit. Ishte i pari që donin të shikonim. Fotoja klasike që merret si suvenir është ajo e ushtarëve amerikanë në Checkpoint Charlie, që dikur ishte pika e kalimit nga Berlini perëndimor në lindje. Në vitet pas bashkimit të Gjermanive, ky vend është shndërruar në një lloj Disneylandit të historisë, me shitësit që shesin kapelat e ushtrisë së kuqe dhe maska gazi, e të tjerë të veshur me uniforma ushtarake amerikane, të gatshëm të pozojnë për foto me turistët, sigurisht përkundrejt pagesës. Italia bëhet vendi i parë në botë që fut në shkolla si lëndë mësimore e riciklimin dhe ngrojen globale. Italia do të bëhet vendi i parë në botë që do ta bëjë riciklimin dhe krizën klimatike një lëndë të detyrueshme për nxënësit e shkollës. Shkollat shtetërore do të fillojnë të përfshinë agjendën e OKB-s për zhvillim të qëndrueshëm në sa më shumë lëndë që të jetë mundur, që nga shtatori, me një orë në javë që do t'i dedikohet temave mes të cilave ngrohja globale dhe ndikimi i njeriut tek planeti. Lëndë të tjera përfshirë gjeografin, matematikën dhe fizikën, po ashtu do të shpjegohen nga perspektiva e qëndrueshmërisë, tha ministri italian i arsimit Lorenzo Fioramonti. Unë dua ta bëj sistemin italian të arsimit të parin që vendos ambientin dhe shoqërinë në qendër të gjithçkaje që ne mësojmë në shkollë, tha ai. Fioramonti është antar i lëvizjes pro ambientit 5 yjet dhe mbështetësi më i zëshëm i qeverisë për politikat e gjelbra. E më herët është kritikuar pasi ka propozuar taksa për biletat e avionëve, plastikën dhe ushqimet me sheqer, në mënyrë që të gjenerohen fonde për edukimin dhe mirëqenien. Madje projekt buxheti i qeverisë për 2020 i prezantuar këtë javë në parlament përfshinte një taksë mbi plastikën dhe pijet me sheqer. Sondazhet kanë treguar se 80% e italianëve mbështesin taksën mbi sheqerin dhe fluturimet, por prodhuesit e industrisë kundërshtojnë taksën mbi plastikën, duke argumentuar se masa penalizon produktet por jo sjelljen dhe rëndon mbi konsumatorët, punëtorët dhe bizneset.